Në pushtetin Rilindja, Taulant Balla është me aq fuqi të plota, sa prej 8 vitesh. Ata që kanë kërkesa e halle nuk trokasin tek asnjë prej 7 kryetarëve të bashkive të qarkut, as te prefekti, as te rektori, as te shefat e policisë, prokurorisë, gjykatës, tatimeve, arsimit, shëndetësisë, doganës e tjerë. Sepse, Taulant Balla është veshur nga Rama me kompetenca të plota partijake, qeveritare e shtetërore, për dhënë çdo urdhër, ndaj dhe 6 deputetët e zonës, njëra prej të cilëve ministra Arsimi, janë në hyqmin e tij sidomos pas rënjes së Qazim Sejdinit. Nuk është çudi as fakti që qytetarët, bizneset, nëmpunësit e administratës e deri drejtuesit policor të zonës, të cilët kanë probleme me bandat e krimit në Elbasan, i drejtohen për ndihmë vetëm Taulant Ballës, pasi e dinë se ai është zëri që i vërsul ose i tërheq. Dhe në kupolën e PS-së Degët rajonale, pas çdo halli, i drejtohen për ndihmë Taulant Ballës, jo sa ai është sekretar i përgjithshëm e kryetar grupi parlamentar, por sepse e kanë bindje që është ingranazhi që menaxhon interesat e Ramës në PS në sinkron me grupet kriminale. I futur në strukturat e PS-s në vitin 2002, me rekomandim të miku të familjes Balla, i shefit të sigurimit të Librazhdit Fadil Caka, Taulanti krejt anonim, u katapultua si këshilltari Fatos Nanos në kryesinë e kësaj partie, ku bëri karrierë si servili liderit historik të Partisë Socialiste. Ndërsa në Rilindje, Balla bëri karrierë duke shërbyer si sillo i Ramës e si nyje lidhse mes dyshes Nano Rama në skenarët për të spostuar kundërshtarët dhe rivalët e përbashkët në parti. Në PS, çdo rast për zënjeje, shkarkimi, ulje në detyrë, heqje nga listat e deputetëve, denigrim drejtuesi qendror dhe lokal, ka intrigën dhe kontributin e Taulant Ballës si shërbëtor i interesave të Ramës për sundim dhe plot fuqi. Ata që e kanë kuptuar më qartë fuqinë e këtij pozicioni të Taulant Ballës në sundimin e Bablokut janë bandat kriminale në Elbasan, të cilat kanë gjetur tek Balla njeriu e duhur për të qenë të qetë, të lirë, të fortë në aktivitet interesash, të zeza me pushtetin. Ai që besuar rendikues ka qenë është Taulant Balla te Babloku, sa edhe Lal Qazimi, që konsiderohej si sultani Elbasanit kur ishte kryebashkiak, nënshtroi paratia i kërkonte ndihmë për favore e mbyllje dosjesh të bandës së dhëndrit Sanxhaktari Çela. Vërtet që Balla publikisht vetë kufizohet me fuqitë e tij si drejtues politik i qarkut Elbasan, por faktikisht ka tagër si të jetë vetë kryetari Rama në degët e PS-s të çdo rrethi dhe si kryeministër de facto në çdo ministri, bashki, prefektur, drejtori administrate e policie. Nëse në krejt qarkun Elbasan çdo ngritje në detyrë, emrim, shkarkim, tender, licencë, privatizim, PPP, kontroll tatimor, doganor, aksion policor e tjerë, kalon në dorën e Taulant Ballës, kështu ndodhe edhe në krejt Shqiprin, nëse Balla ka interesa. Para 3 vitesh, Balla urderoj të zhdukeshin dosjet e timore tatimore pasurore për 12 familjet mafiozet Elbasanit, me styre dhe familjet Sejdini, Çapja e Çela, urderi cili u zbatua, nuk është pifje medias. Fakti që Ballës i doli emri në trafikun e 3.5 milion euro me dosje në Durrës, me trafiqe dhe palatet Bego në Tiran, apo fakti i pranuar prej tij se ka qenë negocues tek Babloku për 4 kontratat koncesionare Luca me vlerë durimi pasurie 14 milion. Madje emri i ka dalë në 3 vrasje, 8 ton drog, kapur më 5 shkur 2017 në Itali, transportuar me letra të kompanisë doganore Ujori, biznesi familjes Sejdini Çelaj. Para 2 vitesh me rekomandim të Taulant Ballës, në Elbasan u shkarkuan 3 drejtues të lartë policie për të mbrojtur këtë band grumbulluese votash për PS-n e Ballën në Elbasan. Bandi e cila sulmoi policinë me makinë armë në mes të qytetit, dosja e aktivitetit jo politik të Taulant Ballës në 8 vite pushtet Rilindje, është lëndë e parë për drejtsinë e re. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.